Në zonës përshëndetje, tema e sotme është regjistrat e gjuhës dhe mjetet gjuhësore me të cilat shprehen regjistrat. Pra, do shohim që janë regjistrat dhe mjetet gjuhësore me të cilat ndërtohen këto regjistra gjuhësorë. Le të fillojmë. Në procesin e komunikimit, ne e dim që janë dy personazhe shumë të rëndësishëm, është dhënësi dhe marrësi. Gjatë një procesi, dhënësi dhe marrësi marrin dhe japin mesazhe mes tyre. Por forma e mesazhit ndryshon në varësi të situatës së komunikimit. Pra, një shkrimtar ndryshe flet me lexuesit e veprës së tij dhe ndryshe flet në një bisedë mes miqsh. Pikërisht, situatat e ndryshme të komunikimit që kërkojnë një mënyrë të ndryshme të të folurit dhe të të shkruarit quhen regjistrat të komunikimit. Po nga se varen ose kushtëzohen regjistrat e komunikimit. Kemi paraqitur me radhë faktorët që ndikojnë në përdorimin e regjistrave të ndryshëm. Së pari do kushtëzohen nga marrëdhëniet mes njerëzve. Pra, nëse marrëdhëniet janë formale apo jo formale. Së dyti, nga numri i bashkëbiseduesve, ndryshe flitet me një person, ndryshe komunikohet apo flitet me një grup personash. Së treti, nga qëllimi i komunikimit. Këtu kemi parasysh një bisedë të bërë në familje, një bisedë për argëtim, një bisedë mes miqsh ose një situatë tjetër të komunikimit ose një qëllim tjetër të komunikimit kur ne prezantojmë një projekt, një ide tonën para një stafi pune e tjerë. Mosha dhe gjinia është një faktor tjetër që ndikon në përzgjedhjen e regjistrit të komunikimit. Një shkrimtar ndryshe diskuton apo flet me një grup të vegjël fëmijësh dhe ndryshe me një grup lexuesish të rritur. Dhe së fundi, përkatësia shoqërore. Pra, të gjithë këto elementë kushtëzojnë përdorimin e regjistrave të ndryshëm në komunikim. Le të vazhdojmë me regjistrat me radhë. Cilët janë regjistrat e komunikimit? I janë tri regjistra kryesor. Është regjistri i thjeshtë, është regjistri i zakonshëm dhe regjistri i ngritur. Ndalemi fillimisht në regjistrin e thjeshtë apo në regjistrin e shkujdesur. Pse quhet i shkujdesur? Quhet kështu, sepse në këtë lloj regjistri shkelen normat e gjuhës standarde, pra nuk tregohet kujdes në zbatimin e gjuhës standarde. Është ligjërim i përditshëm i një grupi njerëzish të krahinave apo profesioneve të ndryshme, të cilët ose për arsye kulturore, i shkelin ose nuk i përmbahen në të folur normave të gjuhës standarde. Jo vetëm që nuk u përmbahen, por i shkelin dhe madje i shtrembërojnë ato. Po çfarë karakteristikash ka në veçanti regjistri i thjeshtë? Le t'i marrim me radhë. Ky regjistër përdor fjalë dhe shprehje të shkurtra, të cilat nuk kanë vend në përdorim për vlerën e tyre, por përdoren për forcë zakoni, ose përdoren për të evituar ndjenjën në të folur, ose derisa folësi të gjejë fjalën pasi nuk po e gjen ta përshtas me situatën e komunikimit. Të tilla shprehje jam, hëm, nuk di si, do me thënë e tjerë. Në komunikim, këto fjalë quhen fjalë të ndërshtëna ose shprehje parazitare. Ato përdoren kur bisedohet në shtëpi apo mes miqsh. Nuk mund t'i përdorim kurse si në një bisedë serioze apo kur jemi të angazhuar për dhënë një mendim tonin, një ide tonën e tjerë. Pra, së pari ishin fjalët dhe shprehjet e shkurtra. Së dyti, ka fjalë të përsëritura, të cilat përsëriten pa që nevoja, si në shembujt e dhënë. Ma ke sjell në majtë të hundës, ma ke sjell. Shohim përdorimin e shprehjes ma ke sjell, ma ke sjell. Ose, i kam thënë 100 herë i kam thënë. Përsëritet shpreha i kam thënë, i kam thënë. Pra, përsëritet pa arsye në momente që folësi po kërkon fjalën. Pra, po fiton kohë në mënyrë që të vazhdoj ligjërimin e ti. Po ta vëmëri me kujdes, në përsëritje zakonisht përsëritet folja dhe jo klasat të tjera të fjalëve, por nuk përjashtohet dhe përsëritja e fjalëve të tjera. Së treti, shkurtohen togjet emërtuese. Ne mund të themi në regjistrin e shkujdesor erdha me kombinatin, ndërkohë që sipas normave standarde duhet të themi erdha me autobusin e kombinatit. Vazhdojmë me karakteristikat e regjistrit të thjeshtë. Në këtë regjistër, bashkëbiseduesit i drejtohemi me veten e dytë njëjës ti. Çfarë do ti?
Ka fjalë mungesore, do të thotë që në fjali mund të mungoj, herë kryefjala, herë kallëzuesi, por dhe gjymtyrë të tjera. Si në këtë shembuj, u ktheva, pra mungon kryefjala. Çfarë do ti? Madje, e thënë në këtë regjistër, kjo shprehje do bënte çfarë do ti? Ka fjalë dialektikore. Keka ushtrim i vështirë, ndërkohë që në gjuhën standarde do ishte qenka ushtrim i vështirë. Në këtë regjistër përdoren hiperbolat, që e zmadhojnë ose e stërzmadhojnë veprimin apo cilësinë. Po punojmë natë e ditë, ja thash 1000 herë, e shprehje të tjera si këto. Në vend të pjesës së mohuese nuk përdoret pjesës së mohuese së me apostrof. Dhe së fundi, në këtë regjistër mbi zotërojnë lidhjet bashkërenditëse. Lidhja bashkërenditëse vendoset jo vetëm midis gjymtyrëve homogjene, por vendoset edhe midis pjesëve të fjalisë. Vëllai dhe motra janë lidhur dy gjymtyrë homogjene, erdhi dhe iku, etj. Dhe si pjesë fjalie shkoi në shkollë, erdhi, filloi të bënte detyrat dhe madje ndonjëherë përdorimi i fjalive bashkërenditëse me shumë pjesë na jep përshtypjen që gjatë gjithë ligjërimit kemi një fjali të vetme. Pra këto ishin karakteristikat pra veçoritë e regjistrit të thjesht apo regjistrit të shkujdesur. Vazhdojmë me regjistrin tjetër. Regjistri bisedor është variant ose varianti që merr gjuha standarde kur përdoret në biseda të lira. Pse quhet bisedor? Quhet bisedor sepse në këtë ligjërim mbizotëron biseda dhe dialogu. Po ku do përdoret regjistri bisedor? Do përdoret në biseda dhe në korespondencë mes njerëzve që nuk kanë afërsi familjare. Në artikujt e gazetave, në informacionet e radios dhe të televizionit, në reklama, së treti, do përdoret në tregime, novela, romane, pra në letërsinë e shkruar, do përdoret në procesin e mësimdhënies. Cilat janë karakteristikat e këtij regjistri? Gjuha shkarkohet vazhdimisht nga fjalët dialektikore. Pra, folësit që përdorin këtë lloj regjistri mundohen me sa të mundin të zëvendësojnë fjalë të huaja apo fjalë dialektikore me fjalët e gjuhës standarde. Së dyti, fjalori dhe struktura janë të kontrolluara, pra struktura e fjalisë, mënyra e ndërtimit, pra nuk mund shkohet te një kuptimi të fjalisë pa fund. Fjalori është i zakonshëm. Nuk i ka fjalët si të regjistrit të ngritur, për të cilin ne do flasim më vonë. Dhe gramatika është sipas rregullave të mësuara në shkollë. Pra fjalët lidhen në fjali edhe sipas kuptimit, edhe sipas veçorive gramatikore. Vazhdojmë me regjistrin tjetër. Regjistri i ngritur ose regjistri i lartë apo libror, pra mund ta emërtojmë në mënyra të ndryshme. Ky regjistër ndeshet në libra, prandaj quhet edhe ndryshe regjistër libror. Po ku do përdoret regjistri libror? Do përdoret përgjithsisht në rrethana të veçanta, që ne i quajmë rrethana madhështore, ose kur bashkëbiseduesit i ndan midis tyre një largësi e madhe shoqërore, siç është një kryetar shteti me shtetasit e tij. Ky regjistër përdoret konkretisht në fjalime solemne, siç është fjalimi i presidentit të Republikës para shtetasve, i kryeministrit në parlamente të tjera. Mbrëmje përkujtimore. Në pritje apo fjalime publike, do përdoret në thënje filozofike, në tekste shkencore, por dhe në tekste letrare. Çfarë karakteristikash ka ky regjistër? I shohim karakteristikat me radhë. Së pari, ky regjistër u kushton vëmendje të madhe strukturës së tekstit, pra lidhjes së paragrafeve me njëri tjetrin dhe në fund tekstit në përgjithësi. Zbaton me rëtësi norma të larta të gjuhës standarde, pra nuk kemi shmangje nga gjuha nga norma standarde. Së treti, përdoret zakonisht trajta pësore e foljeve. Por, duke përdorur kjo trajt, pra kjo form, që të mos keq kuptohemi, shmanget ose bie numri i kundrinorëve të drejtë të përdorur në fjali. Në këtë mënyrë, rritet shumë përdorimi i rasave me parafjalë. Pra shtohen parafjalët dhe lidhëzat. Të tilla në këtë regjistër janë me anë, në krahasim me, në bashkëpunim me, duke qenë se, në mënyrë që, nga shkaku se, për arsye se, me kusht që, duke marë parasysh se, dhe plot shprehje të tilla parafjalore apo lidhëzore. Dhe së fundi, ndryshe nga ligjërimi bisedor, ligjërim në të cilin folësi
apo marrësi e shprehin qartë opinionin e tij, e opinionin e tyre, emocionin e tyre, në këtë regjistër dhënia e emocioneve I nështrohen logjikës së ftohtë. Kalojmë në një shembull të përdorimit të regjistrave të ndryshëm. Kemi tri tekste përkatësisht për secilin regjistër. Lexoj tekstin e parë. Është një tekst që I takon regjistrit të thjeshtë. Ku I gjete këtë guxim që kërkon të më japësh urdhra? Çudi për të çuditur. Sot nuk mund të bëj asnjë veprim. Dëgjove, dy gjëra thuaj. Asnjë veprim. Dy palë këpuc thua ti, po që ti marrësh ato të shkreta, kanë një qerre punë. Jo do të gjendet numri I përshtatshëm, jo do shënuar në libër, jo do kontrolloj kohën kur janë marrë, e tjerë. Çfarë vëmë re në këtë tekst që është shkruar në regjistrin e thjesht? Vëmë re këto karakteristika. Kemi fjalë parazitare, pra që janë ndërshtën, janë futur thjesht, sepse folësi kërkon të gjej fjalën. Fjala jo, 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 e tjerë. Së dyti, kemi përsëritje të fjalëve, çudi për të çuditur. Dhe së treti, fjalit janë me bashkërënditje, madje me bashkërënditje asidentike, mungojnë presjet dhe lidhja mes pjesëve bëhet me anë, mungojnë lidhëzat, dhe lidhja mes pjesëve bëhet me anë të presjes. Është fjalia e fundit, rast I përdorimit të fjalis me bashkërënditje. Kalojmë në tekstin e dytë, është një tekst që I takon regjistrit të zakonshëm. Ndryshimet që kishte vënë re, sidomos të ngjyrës së lëkurës, I mbetën për shumë kohë në mendje. Si kishte ngjarë ky ndryshim? Në mbrëmje, vendosi të pyeste baban. Ai ia shpjegoi ashtu si dinte. Në Afrikë s'ka dimër e verë. Atje dielli djeg gjithmonë si në korrik dhe ata, duke bërë gjithmonë banjo, dielli janë nxirr. Le t'i shohim të konkretizuar në këtë tekst disa nga veçoritë e regjistrit të zakonshëm. Kemi gjuhën e jetës së përditshme. Pra kjo gjuhë është gjuhë që ne e përdorim në jetën tonë të përditshme, por kuptohet duke zbatuar normat e gjuhës standarde. Fjalori është I zakonshëm, pra nuk ka fjalë të regjistrit librorë, të regjistrit të lartë. Dhe së treti, gramatika është sipas rregullave, po të vëmë re, në asnjërin nga fjalit nuk mungon lidhja kuptimore midis fjalëve, po ashtu dhe përshtatja fjalëve me njëra tjetrën, e kallëzuesit me kryefjalën, e përcaktorëve me fjalën bërtham e tjerë. Marrim një shembull të tretë, një shembull të përdorimit të regjistrit të ngritur apo librorë. Bota nuk do t'i mbaj mend për një kohë të gjatë ato që kemi thënë këtu, por kurrë nuk mund të harroj ato që kemi bërë këtu. Na takon ne të gjallëve, ti përkushtohemi punës së papërfunduar të atyre që kanë luftuar këtu dhe që kanë përparuar kaq shumë. Na takon neve që jemi këtu, ti përkushtohemi detyrës së madhe që na pret përpara. Pra është një fjalë e Abraham Lincolnit, fjalimi I Gettysburgut, mbajtur më 19 nëntor 1863. Cilat veçori të regjistrit të ngritur vëmë re në këtë fragment të shkurtër? Përdoret trajta pësore e foljeve. E shohim me kujdes folja përkushtohem, e dallojmë nga mbaresa, që është një folje e formës jo veprore. Së dyti, zbatohet me rreptësi norma, nuk kemi asnjë shmangje nga kuptimet kryesore të fjalëve, asnjë shkelje të normës standarde. Çdo fjalë shkruhet sakt, ashtu si duhet, ashtu si e përmban norma standarde e shqipes. Së treti, fjalit janë nënrenditëse, pra fjalit janë përgjithsisht me shumë pjesë, me nënrenditje të shkallë-shkallëshme, me nënrenditje të shkallës së parë, të dytë, të tretë, ne I dim tashmë shkallët e nënrenditjes. Kur pjesa e varur varet nga pjesa kryesore, është e shkallës së parë. Dhe me radhë vin ajo që varet nga e shkallës së parë të nënrenditur, quhet e shkallës së dytë e kështu me radhë. Kemi fjalit të përbërë me nënrenditje në pjesën e fundit të fjalimit. Na takon neve që jemi këtu, ti përkushtohemi detyrës së madhe që na pret përpara e tjerë. Këto ishin njohurit rreth regjistrave të gjuhës që siç e pam, kushtozohen nga njësër faktorësh. Takohemi së bashku orën tjetër.